Qytetarë shumë i vogël edhe kemi kontakte të përditshme me qytetarë të gjitha komunitetet, do të thonë me shqiptarë ose popull, edhe me komunitetin bashnjak, edhe komunitetin tram, por edhe me ata të komunitetit sërb, kështu që besoj që qytetarët veç e kanë pa që duhet mos të mbahen zgjedhjet se kështu nuk bën pa institucione ekzekutive. Sa shqiptarë pritet të marrin pjesë në votimin e veriunit Mitrovicës? Po saksisht nuk una me thonë, shpresoj që do të marrin të gjithë, edhe pse KQZ-ja i ka numrin shumë të madh të cekur në listat e tyre, dikon 18,000 qytetarë, ku realisht është shumë më e vogël. Në disa portale tjera të i këmë pa dikon 12,500 që janë të regjistruar për votim, edhe pse KQZ-ja nuk i ka pasru listas që disa e sa vite. Kështu që, para më zgabosha në 2017, kërë ka pasë zhjede, dikon 10,000-11,000 votu skandal gjitha komuniteteve në Mitrovicë. Kështu që të shojnë. Nëse zgjidheni kryetar i komunës, pra të Mitrovicës e Veriut, a do të jeni në shërbim të gjithë qytetarëve pa dallim? Po, sigurisht. A kanë të drejtë, ose nëse mund të bëj pyetje ndryshe, a kanë të drejtë që të kenë ndroi serbët nëse ju bëni kryetari i komunës, apo do të jeni në shërbim të gjithëve? Jo, përkundrazi, bash jam shumë komod në këto që e thashë edhe deri më tani, po edhe këto që dua ta them. Të gjitha këto ngjarje që i përmenda si vërshimet, këtu ka dhe familje të komunitetit sërbe dhe boshnjake dhe komunitetet tjera, ku tash veç i kemi formu komisionin, i kemi bë vlerësimet e dëmeve dhe i kemi dërgu në për ministrit kompetente. Në bëllon, komunitetit sërbe në të e panu shumë mirë asamblejnë dhe punën e asamblejnë që i të e bë tash e 4 muaj, 5, zgabosha. Edhe po ashtu, edhe qente nda cak, do më tonë, shumica e në të qytetarëve sërbë, ku kam bo edhe protest qytetarët sërbë, shko ku i mos përgjësi së struktura paralele, ku i kanë, edhe në përshpia, ju kanë gju helëm qenve dhe ju kanë helmu, ka qenë edhe në për media tjera, nuk e di si mediat e jugut të Kosovës, dhe me thonë nuk i kanë kushtuar rëndësi kësajna, se është shumë e rëndësishme dhe shumë e rrezikshme për qytetarët. Po ashtu, ky gypi uji që kështu i thonë, edhe kjo i përfshin, dhe me thonë, gjitha komunitetet, i përfshin edhe 3 komunat, dhe me thonë, kjo është, nuk është që kanë dohë tash, po kjo kanë dohë që 25 vjetë, mos të në kohën e luftës, ose pak para luftës, kanë dohë shpërtimi ati gjypi dhe këtë regën që lista sërbe, sa dhe që ka posë për shtetin, nuk ka punu në të mirë të komuniteteve. Mënët me punu në të mirë të një pjesët të komunitetit sërbë, por ju në pjesën më të modë të komunitetit sërbë dhe lere më për komunitetet tjera. Po ashtu e kemi edhe një ngjarje tjetër ku është shembja një lagje e doktorve, është shembë dhejo dhe rezikohet të shembën edhe 4 shtëpi, edhe ato jenë të komunitetit sërbë, ku komunitetit sërbë ka orë në komunë dhe në ka paracit neve si asamblej, që të ndërmarë masa dhe të ndërhymi, kemi që edhe kërkesat në Ministrit për Kosve për ndërhyri atje. E mos të përmendi tashe 24 vjetë, ka shumë, dikon, përmise 150 familje të komunitetit,